Bajte një goca. Jo, sincerisht, bravo, në qofë si arrini me e kërcy. Ujvullu, Dori, një gjiro në ori kumë të Vlorës. Sepse përveç të turizmit malor, turizmit fushor, turizmit detar, ori kumë i Vlorës, i mirëprep turistat që do vinë këtë sezon, me turizm pompor. Pompor? Po, sepse i rrethuar nga ujë. Mund të mbaj me ujë Italinë, nuk kanë ujë dhe kanë ndezë gjdo shpi pompat. A, pompat! E, pra thashe dhe unë që shkjo pompor. Miqtë e Fiksit, Dori dhe Devi, sot jam në qytetin e Orikumit. Të gjithë e njohin për emrin e tij të lashtë, por sot do ta njihni edhe për diçka tjetër të veçantë. Këtu, Ana Shmeje, ka pallate të ndërtuara që para viteve 90, por ata kanë bërë një gjetje të jashtëzakonshme. Çdo hyrje pallati, çdo apartament, ka dhe pompën e ujit të vetë. Më ndiqni. Një, dy, tre, katër, pes, gjasht, shtatë, tëtë. Nëndë, dhjetë, një mëdhjetë, dy mëdhjetë, tre mëdhjetë. Shkojmë të palatit tjetër. Këtu kemi një, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vazhdojmë këtu. 8, 9. Këtu kemi. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10. Vazhdojmë tej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vazhdojmë tej. 1, 2, 3, 4, 5. Vazhdojmë. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Vazhdojmë. Më falë, më falë, pas ka qenë dhe një, 12. Ka një metod tjetër që nga në futu dhe në murë. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. 11. Por, kampion, është ky pallat ku jam tani. Shikoni se sa pompa ka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ule, ule. Qashtë të më djetë pompa, kampion. Sa orë ujë kini këtu? Një orë para dite, edhe një orë gjusëmore pas dite. Ska investime, qëfar ka ndodhë? Ja investime. Qëfar është? 15 vjetë, dubacion një matë.
këtu do të kemë tonë. Po, këtu është stacioni i madh i investimit gjerman, që është bërë. Ka 15 vjet dhe këtu mungon sekondari. Lidhje, rezervuari është bërë, gjithë janë bërë. Kjo është. Ka gjasë këtu. Uj ka plot po. Uj të japim vetë italis. Tani pompa nga një pompë. Po, tash do të ndajmë. Do mbajmë nga një prodhome. Pra, përveç turizmit, lumor, detar, shkëmbor, kemi dhe turizëm pompor. Për të gjithë ata që do të vinë këtë verë në Orikum, mund të vizitojnë të gjitha pompat e këtij qyteti, të cilat janë të panumërta. Linja Brion Studio. Ure, qa bëni, ure, qa bëni, o vlezri dhe mi, o motra dhe mija. Po. Po si që ka Arabia, po. Naft, Orikumi ka ujë, po. Që nësë ka ujë aty më? Kam Allah, kam mundësi, ha. Ka, ka, një orë në ditë vjen. Ashtu e shoku im në Orikum ka ngellë pa martuet, ditë apo jo? Pse? Po se i kishtë në shpim pa pompë. Aaaa. Êshtë njerë është duar pompa, o devi. Tani. Po. Foni nuk punon me ujë. Me qa punon foni? Punon me këmbë. Ha? Shkon një gjiro tek ky administratori njësis administrative Orikum. Kjo është kënaqësi që më bëni kështu këtë pyetje. Ne shtëpi dhe pome bëjmë për shkak të marrëdhënieve të mira që kanë qytetarët me njëri tjetrin që nuk bien dot dakord, që të vënë një pomë të përbashkët për pallatin dhe të vënë një krer në krye. Pasi u është afruar disa herë, po kjo vjen si rezultat i bashkëpunimit të mirë që kanë në zgjedhjen e administratorit, që deri tashti nuk kemi arritur që të zgjedhëm ndonjë administrator pallatje. Ne vetëm i kryeneç, ne shqiptarët. Ne shqiptarët jemi gjithmonë kokë më vete, i thonë. Edhe pompë më vete. Edhe pompë më vete, pa tjetër. Por mendoj që kjo ka një afat shumë të shkurtër. Në njësinë administrative bëjmë pjesë 3-4 fshatra që janë Dukat Fshati, Dukat i Ri, Tragjasi, Radhima dhe Orikumi. Në Dukatin e Ri u zbatua projekti gjerman përfunizimi me ujë të pishëm dhe sot ata janë mëse të kënaqur, kanë ujë 24 orë dhe me presion si që duan. E njëta gjë do ndodhë? Do ndodhë në Orikum duke filluar në fund të muajit maj si pas fjales, sepse ti e di që organet tona e mbajnë fjalën. Se kur brënda vitit, por nuk të thonë vitin, po muajnë, sigur që të thonë muajnë. Vitin nuk e di që e thonë të mamë, por nga fundi majtë më ka thënë drejtori i fondit shqiptarë të zhvillimit, do filloj projekti, lekët janë gjetur, është një projekt që bëhet bashkë me Imarën, rreth 2 milion euro, që do të bëhet edhe Orikumi, Tragjasi, dhe Radhima që kanë gjelur pranë njësis me ujë 24 orë. Vretje tuaja, vërtet, midis humorit edhe shakas, do të riparojnë. Ju do të jini që kur të vini e erën tjetër këtu, do të gjeni një qytet tjetër të funzionë. Pa pompa. Edhe, pa pompa edhe me qytetarë më të kulturuar, sepse këto është shëbejnë edhe si mëllë shërë, ke parasysh që shqiptari do një shkak për të bërë një shërë. Dhe këtë shkak e gjenë të pompa e ujtë. E këpëton, se po të dhashu, zire me njëri tjetërin se kusht mund të marrë ujtë pare, e do në dhe, ke parasysh që dalë një gjeta gratë në jire të balkonit, dhe thonë, po, mos e ndis, dis e ndesa unë, dhe thonë, rrë, pa këto gjera nuk rojnë datë. Opa! Jona e dha lafin, dhe burat e laboris e mbajnë lafin kure japin. Herën tjetër, kur të vini, do gjeni ujtë këtu. Po, po, 24 orë dhe gjeni. Bravo! Për një muaj. Ha, në rregull, se delma tani. O del, o del, aman. E di pse dua atë ujë në Orikum, se ngelën gratë duke u zënë me njëra tjetrën për pompat. Fikë ti se ndeza unë, fikë ti dhe nuk po zihen për burrat. Ça halli kanë këto? E ça halli është në familjen time, devi? Ça kam valla? Ça do ham? Ça do hani? Po ma po ça do ham? Vezë më po. Po ça vezë pra devi? Se është bukë kjo puna vezëve, vezëve. Po modori të mira siç kemi gocat, ne ka vezët Beata po të them. Beata e ka vezës i rigi me jorën? Po, me 3 certifikata cilësie. Wow.